Nga një kundërshtare ashpër e Donald Trump, Nikki Haley u kthye në përkrahasjen e tij. President Trump, bashkëpartiakja që dikur kandidatin republikan për president si rivale quante të paaftë mentorisht për të drejtuar shtetin më të fortë në botë, u shfaq në konventën e partisë, siç tha me kërkesave Trump. Tashti Haley, që dikur përfaqësonte politikat e sigurisë kombëtare në UKB, bëri një krahasim të republikanit dhe liderëve demokrat në krye të SBA-s. When Barack Obama was president, kur Barack Obama ishte president, Vladimir Putin pushtoi Krimin. Me Joe Biden si president, Putin pushtoi të gjithë Ukrainën. Por kur Donald Trump ishte president, Putin nuk bëri asgjë, asnjë pushtim, asnjë luftë. Nuk ishte rastësi. Putin nuk e sulmoi Ukrainën sepse dinte se Donald Trump ishte i ashpër. Andaj, ajo ju drejtua edhe mbështetësve të saj që e votuan muaj më parë për nominimin prezidencial. You don't have to agree with Trump 100% of the time. Nuk do të thotë se duhet të pajtohemi 100% me Trump për ta votuar atë. Merr një shembull nga unë. Unë nuk jam pajtuar gjithmonë me presidentin Trump, por pajtohemi më shpesh se sa nuk pajtohemi. Pajtohemi për ta mbajtur Amerikën të fortë, pajtohemi për të mbajtur Amerikën e sigurt. Dhe pajtohemi se demokratët kanë lëvizur atë shumë majtas saqë po vënë në rrezik lirinë tonë. Pos Haley, edhe kundërshtarët e tjerë që synonin vendin e Trump në Partinë Republikane, si Ron DeSantis dhe Vivek Ramaswamy, shprehën mbështetjen e tyre të plotë për garën e tij kundër Joe Biden. Në ditën e dytë të konventës në mbështetje të ish-presidentit, dolën edhe artistë figura televizive si Amber Rose dhe Savannah Chrisley. E para tha se Trump nuk është rasist siç mediat gënjejnë, derisa e dyta pati akuzat të ashpra për sistemin e drejtësisë nën presidencën Biden, duke u thirrur në një përvojë personale me gjykatat që përfshinte edhe familjen e saj.